No, I think even worse, because all this issue about Yasinovats is pure manipulation. First of all, today Serbian nationalists are trying to make a new truth. Jo, mendoj edhe më keq, sepse I gjithë ky problem në lidhje me Jasenovak është manipulimi pastër. Së pari, sot nacionalistët serb po përpiqen të hedhin ide të reja se Jasenovak ishte I infiltruar në periudhën komuniste. Kjo nuk ka qenë e vërtet, sepse çdo shkollë kishte detyrim të dërgonte nxënësit të paktën një herë gjatë shkollimit të tyre të shihnin Jasenovakun dhe të vizitonin muzeun aty. Dhe të mësonin mbi tmerret që ustase fashist kroat u bëri serbëve, romëve dhe çifutëve në Jasenovak. Pra Jasenovak ka ndodhur 80 vite më parë, Srebrenica ka ndodhur 30 vite më parë. Pra si ka mundësi që diçka që ka ndodhur 80 vite më parë është më e rëndësishme se diçka që ka ndodhur 30 vite më parë apo diçka që po ndodh tani? Pra çështja është shumë e thjeshtë. Ky është thjesht një justifikim për të rritur tensionet mes Malit të Zi dhe Kroacisë, sepse Kroacia është antare e Bashkimit Evropian dhe Kroacia mund të ndalojë Malin e Zi që të hyjë në Bashkimin Evropian, sepse hyrja e Malit të Zi në Bashkimin Evropian do të bëjë të mundur që të shkatërrohet përgjithmonë mundësia që Mali I Zi të bëhet dalja e Rusisë për në detin Adriatik dhe vetë mes dheun. Because entering Montenegro European Union will forever shut down the possibility of Montenegro to be a Russian's exit to the Adriatic Sea and Mediterranean itself.